Është një prej destinacioneve më të preferuara të turistëve të huaj, por rruga Reçit në Malsinë e Madhe është totalisht e amortizuar. Banorët thonë se premtimet kanë qenë të shumta, por në realitet nuk është bërë asgjë. Me përjashtim të disa rriveshjeve të saj, kjo rrugë nuk ka njohur asnjë rikonstruksion serioz, veçanërisht në zgjerimin e saj dhe mbylljen e gropave. Drejtuesit e mjeteve thonë se detyrohen të dalin jashtë rruge kur duhet të ndërrohen me mjetet e tjera. Shumë keq. Të dalish jashtë rrugët se zbanon njëri e tjetër për kushtërnohet. Plus edhe valzimet që janë, po thonë, si ta prishin makinën këtu. Prej tunte rotonda deri në Dedaj, rruga më e keqe e Shqipërisë është. Burgu i Reçit, Drazma, gjitha, Thethi. Rruga që është një skandal. Ky segment është i gjatë vetëm 3 km, por i një rëndësie të veçantë pasi lidh fshatra turistik Bog Razëm. Kohët e fundit, frekuentimi është dyfishuar, jo vetëm për shkak të fshatit Reçit, cili është në lulëzimin e ti të vizitorve, por edhe nga inaugurimi i burgut të Reçit dhe popullimi i ti me të dënuar, gjë e cila ka sjellë lëvizshmëri më të madhe të këtij aksi. Për banorët dhe sidomos drejtuesit e mjeteve, zgjerimi i rrugës është një domosdoshmëri, apel i cili i drejtohet autoritetit verior të rrugëve, si dhe bashkisë Malsi e Madhe, e cila deri më tani ka premtuar, por nuk ka bërë asgjë.